Bodrumi një pallati 12 katësh pranë gjykatës u përfshin nga flakët pas ditën e së hënës. Mbërritja në kozjer fikse bëri të mundur lokalizimin e flakëve dhe izolimin e vatrës së zjarrit, e cila mund kishte rrezikuar banorët e apartamenteve. Menjëherë banorët u evakuan ndërsa vet shërbimeve të zjarr fikses. Punonjës policie ndihmua në menaxhimin e situatës. Në deklaratën për median, policia bëri të ditur se zjarri kishte rënë në lagjën Kongresi Elbasanit. Në bodrumin e një pallati e përpastoi u dogjën disa materiale të një biznesi në pronësi të shtetasit me iniciale DC dhe nuk ka probleme në jetën e banorëve. Nga hetimi paraprak dyshohet se zjarri ka rënë për shkaqe aksidentale. I kontaktuar nga Besçenu, shefi zjarr fikse zbëri me dije se ndryrja në kohë minimizoi dëmet, ndërsa u arrit parandaloi djegja një mjetit parkuar në garazh, u desh më shumë si një orë që nëpërmjet respiratorit, tymi të tërhiqe dhe policia të niste hetimet mbi shkaqet e zjarrit. Fatmirësisht në mbrëmje banorët u rikthyen në banesa pa probleme.